vend ku politika do reagonte normalisht, më thënë, ndaj sjelljes së qytetarëve, ndaj alarmit qytetarëve, normalisht ministra e arsimit nuk do të ishte në detyrë. Në një vend normal, në një vend bashkimit evropian, ministra e arsimit kur ka 10.000 student poshtë zyrës saj, kur sistemi arsimor është i paralizuar, sistemi universitar, nuk zhvillohet mësim në asnjë universitet, atëherë ministra e arsimit duhet t'i jap dorë. A shkon të për që të gjithë tash më thonë që është faj ligjit. Nuk do siet, shiko, nuk ka rëndësi kush e ka fajin, sepse në Itali ka pasur rast se ka rënë një urë e ndërtuar para 50 vitesh, ministri i transporteve ka përgjegjësi morale jep dorëheqjen. Prandaj, sikur 10.000 studenta kanë gabim dhe ministrja ta ketë mirë, pra sikur të jetë përgjegjësia dhe faj studentëve që nuk e kanë kuptuar reformën e arsimit, fakti që ti e ke mësimdhënien të paralizuar në auditore, në fakultete, ministri i arsimit merr përgjegjësinë morale dhe largohet nga detyra. Kjo pa diskutim mund mos ta zgjidh atë krizën, po themi ndoshta madje me siguri studentët do vazhdojnë të qëndrojnë para zyrës së Ramës. Po me që më pyetët për një ministër që duhet iki, duhet largohet, nuk e kuptoj çfarë bën akoma në detyrë ministra e arsimit. Pastaj kam mjaft ministra të tjerë. Po më dua të qëndrojtë Nikola, pastaj do t'i marrim një nga një, sidomos më të përfolur. A Bileke, ti e shikon Nikolën që duhet kishte ikur? E tha dorëheqjen Nikola, të me drejtën. Është e sigurt kjo? Ja paraqiti Ramës. Ka dhe dorëheqjet pa revokueshme, ëh. Mirë, ka dorëheqje të parevokueshme, por nuk është të tipin e Nikollës që ta bëj dorëheqjen e parevokueshme, sepse ajo është një njerëz aty e vënë nga Rama, e ka taburtuar nga Rama. Mund ta kapë edhe për flokësh. Nuk e ka fituar atë në as strukturat e PS-s, as për CV-n e saj akademike etj.